Prej disa ditësh në portin e peshkimit në Limjon të Sarandës ka nisur puna për heqjen e disa anijeve të amortizuara e të dala prej kohësh jashtë pune. Specialisti Lirian Çepe thotë se një prej këtyre mjeteve gjendej i vendbazuar jashtë ujit në bankinë prej më shumë se 10 vjetësh, i braktisur dhe prej pronarit të saj larguar në emigracion. Kjo dhe anije të tjera të ndodhura në kushte të ngjashme, sipas Çepes, ishin shqetësim, pasi për një kohë të gjatë nuk janë pjesë aktive e flotës së peshkimit për shkak të amortizimit ekstrem. Duke vlerësuar, thotë ai, se prania e tyre në bankina ishte pengesë për ushtrimin e aktivitetit në kushte optimale, u ndërmor operacioni i largimit të tyre. Operacioni i lëvizjes së mjeteve të peshkimit të dala jashtë pune u bë për të lehtësuar sa më shumë shfrytëzimin e bankinave dhe territorit të portit nga subjekte të licencuara për aktivitet peshkimi. U ndërmor ky pastrim si reflektim ndaj kërkesës së atyre që në aktivitetin e përditshëm pengoheshin nga prania në bankina e anijes Flavio gjatë zbarkimit të produkteve, në kohën e kthimit nga gjuetia dhe në ankorimin e peshkatoreve. Peshkatarët kishin kohë që kërkonin lirimin e bankinave nga këto mjete të peshkimit të lëna në gjendje tërësisht të amortizuar. Prania e tyre vështirësonte manovrimin gjatë hyrje-daljes nga porti të flotës aktive të peshkimit, ndërkohë që ishte kthyer në një rrezik edhe për personelin e portit dhe operatorët e peshkimit. Mësohet se heqja e tyre nga porti i peshkimit është kryer duke patur mbështetjen e policisë së rendit, e asaj të kufirit, si dhe të bashkisë së Sarandës. Falë bashkërendimit mes këtyre strukturave u mundësua brenda pak ditësh ajo që nuk ishte bërë për një 10-vjeçar: largimi nga bankina e portit i anijes së llojit të gjuetisë fundore Trata Koç, ndërkohë që burime portuale thanë se për pjesën e dekompozuar të konstruktit të anijes u bë spostimi në brendësi të territorit të portit. Në nisje të javës është programuar heqja e një fluge që kërkon teknikë të specializuar, si dhe përdorimin e vinçit. Mësohet se puna është në vijim për të bërë lirimin e të gjitha hapësirave të bankinave në portin e peshkimit në Limjon të Sarandës.